shpëtuan qindra jetë njerëzish në rënoja që enterojnë, kthehen me business class nga misioni. Më shumë se 51.000 persona janë konfirmuar të vdekur nga tërmetet e fuqishme të gjeshkurtit që tronditën Turqin dhe Sirin, por shumë të tjerë të mbetur në rënoja janë shpëtuar nga grupet e kërkim shpëtimit me një ndimes të jashtëzakonshme të dhënë edhe nga qendë që kanë marrë pjesë në këtë operacion të madhë, teksa kërkimet thuaj se kanë përfunduar, qendë që morën pjesë në operacion janë larguar nga zona dhe në respekt të ndimës së dhënë për të lehtësuar sado pak të fatkeqësi. Kompania ajrore vendosi që qendë të fluturonin në business class në avion. Kemi përjetuar një moment të vështirë, ndërsa tani po fluturojmë bashkë me heronjë tanë. Ishte më e pakta që mund të bënim për ta. Të fluturonim bashkë me ekipet e tyre në business class, ka thënë një zëdhënës i kompanisë ajrore.